Reforma në sistemin e drejtësisë shqiptare sjell në Tiranë ndihmës sekretarin e shtetit Victoria Nuland. Zyrtarja e lartë vjen në kryeqytetin shqiptar në përpjekjen e radhës së diplomacisë amerikane për të bindur klasën politike shqiptare të votojë reformën në drejtësi. Ndihmës sekretarja e shtetit Nuland takimin e parë do ta ketë në orën 14:30 me ministrin e jashtëm shqiptar Ditmir Bushati në zyrën e këtij të fundit. Më pas rreth orës 15:30 parashikohet takimi me kreun e opozitës Lulzim Basha, jo në selin e Partisë Demokratike, por në një nga hotelet pranë kryeministrisë. Sipas agjendës, takimi me kreun e opozitës parashikohet të zgjas për 30 minuta. Pasi siç duket, kjo është kohë e mjaftueshme për Victoria Nuland të dëgjojë qëndrimin e demokratëve dhe më pas të jap mesazhin e saj për nevojën e votimit të reformës në drejtësi në seancën plenare të 21 korrikut. Pas takimit me Bashën, zyrtarja e lartë amerikane mësohet se do të takojë një grup gazetarësh. I fundit, por jo nga rëndësia, në agjendën e takimeve të ndihmës sekretares Nuland është kryeministri Edi Rama, i cili ka bërë të qartë se forca politike që drejton do të votojë reformën e sistemin e drejtësisë. Ndërkohë vjet re se gjatë qëndrimit në Tiranë, Victoria Nuland nuk do të takohet me kreun në kuvendit Ilir Meta, një herë kryetari i LSI-s, parti e cila ka një numër të konsiderueshëm votash, të domosdoshme për votën e 21 korrikut.